dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Shpresoj që në këtë periudhë që po kalojmë të jeni të gjithë mirë së bashku me familjarët tuaj. Receta që kam zgjedhur sot të gatuajmë së bashku është speca të mbushur me mish të grirë dhe me zezavote. Për përgatitjen e kësaj recete duhen, unë kam zgjedhur 6 speca që janë apostafat për mbushje, një tufë majdanoz, 4 kukra qepë, 6 speca, 3 kuqe dhe 3 jeshil të vegjël, pra që do t'i përdorim tek mbushja, 2 karrota, thelbi hudër sipas dëshirës, një gjys kilograme mish të grirë ose 500 gram si doni, 500 gram salcë pra, që është e bërë vetë në kushtet e shtëpisë, nuk do të përdorim domate fare, dhe 150 gram oriz, vaj, kripë dhe piper. Vazhdojmë nga puna. Puna e parë do të bëjmë grirjen e qepës. Vazhdojmë nga puna pra. Puna e parë grim qepën. Do t'i hedhim 4 lugë vaj. Tani do të bëjmë hedhjen e qeve që i kemi gri. Dhe do t'ja rapim një skuqe, derisa të marrë ngjyrën e florire që kemi thënë që është karakteristike e skuqes së qepës, pothuajse në gjitha gatimet. Tani do të hedhim edhe kripën, sepse kemi thënë që gjithmonë ndihmon në skuqen më të shpejtë. Sasia e kripës do të jetë një lugë rrafshta. Gjatë kohës që qepa skuqet, ne do të bëjmë gati për përbërës e tjerë, pra do të grim speca që t'i kem gati. Që mos bënojmë për recetën tonë. Pra kemi zgjedhur 3 speca të kuq dhe 3 jeshile dhe për kolor, edhe për shije, sepse speci kuq ka shije tjetër, speci jeshil ka shije tjetër. Edhe këto do t'i presim në formë kubike. Kemi gryer specën e kuq, tash i bëjmë gryerjen e specit të jeshil pra. Ne i bashkojmë të dy bashkë. Pra si që shikoni, qepa në skuq për mrekulli, ka marrë ngjyrën që ne duam. Tani do të bëjmë hedhjen e mishit pra. Dhe do ta skuqem për disa minuta derisa mishi i gryr të marrë ngjyrën kafke me thënë. Edhe karrotën të ta grim në kubik. Pra pasi kemi bërë gati kështu, tani do të bëjmë perë në pjesa sa më të njëjtë. Tani do të bëjmë hedhjen e specit të kuq dhe hedhjen e specit jeshil pra. Dhe do t'i lëm për disa minuta derisa të zbuten, sepse këto edhe do piqen, prandaj nuk ka shumë nevojë. Tani do të bëjmë edhe hedhjen e karrotës. Edhe majdanozën do ta grim imt pra. Majdanozi jep shumë shije specave të mbushur, majdanozi dhe hudhra. Prandaj, ja rekomandoj që ta hedhni me sasi më të madhe se sa në gatimet tjera. Tani do të bëjmë edhe hedhjen e salcës pra. Tani është edhe periudha që domatet nuk kanë shumë shije. Prandaj, ja rekomandoj që gjatë periudhës së verës të kujdesemi që t'i bëjmë salcat dhe produktet që na duhen gjatë periudhës së dimrit, pra mos të pritojmë, por të bëhemi aktive në mënyrë që në kohën e duhur do të na gjenden. Të dashur miqtë e mi, duke ju falendruar shumë për ndjekjen që më bëni në Instagram dhe Facebook.
të gjithë së bashku me një kujdes të jashtëzakonshëm për pastërti dhe përgatim, do ta kalojmë për mrekulli. Prandaj ju ftoj që të më ndiqni çdo ditë në gatimet e mia, sepse një pjesë të kohës e kalojmë shumë mirë, njëkohësisht gatuam edhe shëndetshëm për familjarët tuaj. Pra hudrën do ta ndajmë 6 thelbi hudre, do t'i vendosim, do t'i lëmë veçantë sepse do t'i futim tek specat, kurse pjesën tjetër do t'i grim në pjesën e mushjes, pra. Vërtet edhe pjesa e mushjes ka hudër, por e merr speci komplet shijen e hudrës kur e vendosim ashtu siç është. Pra kemi shtypë, së që ju kom thënë edhe në video tjera me majën e pikës, dhe tani kemi më të lehtë për t'i grirë. Tani do të marrim edhe orizin. E kemi larë më përpara. E përzim avash avash. Kemi hedhur orizin, tani do të hedhim edhe majdanozin. Do hedhim edhe hudra. Do hedhim edhe pipirin e zi, sepse jemi në fund të edhe pipirin do ta hedhim sipas dëshirë, pra. Jo shumë, por erza gjithmonë kemi thënë në bazë të shijes që duam t'i japim recetës. Pra të dashur miqtë e mi, siç e shikoni e ka hyrë komplet në ëngur, nuk ka më lënë dhe nxirr fiks. Tani do ta stakojmë nga zjarri dhe do të bëjmë mbushjen e specave në masën që kemi bërë gati. Pra të dashur miq, sot do t'ju tregoj një model tjetër, pra si do ta mbushim specën. Do ta presim në këtë mënyrë siç më shikoni mua. Dhe do ta heqim bërthamin me kujdes, sepse pjesën e bishtit do ta lëmë këtu për ta mbyllur specën pas mbushjes. Do të më shikoni mua, pra. Vetëm do të bëjmë heqjen e farave me kujdes. Bërthamës, pra. Ja. Do ta heqni kështu. Dhe nuk do ta shputni komplet pjesën e bishtit. Pra me pasi hoqa bërthamen dhe kam rujt këtë sepse do ta mbushi dhe do ta mbylli kështu specën me pjesën e vet. Vazhdojmë edhe tek një specë tjetër që ta kuptoni më mirë. Pra nuk e çoni deri në gjysmë dhe është prerë edhe bërthama, pra. Kështu siç pesh shikoni që e prej vani, kështu do ta bëni edhe ju. Pra e pastruam specën. Tani do të bëjmë vendosjen e hudhrës të gjithë specat, ose mund ta bëni edhe gjatë mbushjes, si të keni dëshirë. Pra tani do bëjmë mbushjen e specët, por me kujdes, sepse nuk do t'ja prishim formën që e kemi bërë gati, pra. E mbushim me lugë normale, tha. Nuk e mbushim edhe shumë, sepse ka pak oriz dhe gjatë zirjes orizi do të fryhet prapë. Kështu veprojmë për të gjithë specat, pra. Dhe i vendosim tek tava. Pjesa e gjellës tani që ka ngelur këtu, ne do t'ja vendosim tavës anash. Tek tigani që kem përgatit masën, ja rekomandoj edhe ju që ta hedhni sasinë e ujit dhe ta provoni, pra, sepse sasia e ujit nuk është fikse, sepse ndryshon në tavat që përgatitim. Dhe do ta hedhim sasia e ujit do të jenë sa të mbulohet masa që kemi mbushur specat, pra. Nuk e dija me kuptua. Sasia e ujit do të jenë sa të mbulohet masa e gjellës, pra jo specat. Sepse uji që kemi hedhur nevojitet vetëm për të zirë orizin. Tani është gati për furrë në temperaturën 250 gradë, pra në temperaturë maksimale,
dhe do t'i shikojmë speca derisa të piqen. Mund të piqen për 25 deri në 30 minuta, por do t'i shikojmë. Tani do t'i heqim nga furra dhe do t'i rrotullojmë. Tani do t'i rrotullojmë në anën tjetër, pra. Do t'i rrotullojmë me kujdes. Tani do t'i vendosim në furrë në mënyrë që të bëhet edhe pjekja specit në anën e sipërme. Pra, si që shikoni, janë pjekur specat edhe nga sipër. Tani do t'i servirem sepse tava jonë do të serviret e ngrohtë. Është një recetë shumë e mirë. Pra, ndaç është e shëndetshme, ndaç është e shijshme. Ja, pra të dashur miqtë e mi, kjo ishte receta që përgatita sot për ju. Uroj që të jemi të gjithë mirë, me një pastërti të shkëlqyer dhe një ushqim të shëndetshëm, do t'ja dalim për mrekulli. Ju faleminderit shumë, mos harroni të bëni subscribe dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe Facebook, sepse do t'jap shumë këshilla për gatim, njëkohësisht do t'gatuaj edhe shumë pjesë live. Mirupafshim, shihemi së shpejti në videon e radhës.